është dhe sa njëjtë që ka pas me nimin kuru kon Big Brother, është dhe sa njëjtë që ka pas qat me ne me ka apet që e për Albin që tashtë. Edhe më së ka dalë publikit, edhe që të keni munu me, me influencus. Të unë është shumë zorë me manipulu, për një mendim, për me janë ndryshu të mendimin tem, kur të ka unë një mendim, nuk ma ndryshon kërkur që atë mendim. Se kam përru që 100 vite e jënë të e provu mendime me ma ndryshu ma o me babi. Po prapë se prapë nuk kam ujt. E le ma tjerë. Nëse s'kam ujt familja jem, s'ka shonë s'kërkushi. I pas të thonë Santjana Azemit, si o nësi Albe e në lërgu piteje që i ke thonë që ashto për Albe. Santjana, të falë për vete. Po, ka me vesën shumë e amël brekë. Jo, valla, më shkojnë ka njerë që të gratë në nërva. Se me gena shëqerë. Shkojnë nërva, se okej mojna me folë për vete. Për çka e ki gujnë edhe për çka e ki këtanë edhe për çka e ki këtanë. Shto që e falë për vete, jo për tjerë. Se nashta ti me nënë që jini largu bashkë, po nashta një unisu largu. Pa ndjeni dhe sa, të bujnë Kasavski. Edhe, nështë të këmë të latinë, në të panë gojë, këmë qatë të këmë latinë. O, a të e këmë të një përdi, musë për e prishë këmë të latë atë tjetë atë tjetë, se disë këmë të ndodhë, a për të një latinë, në dy dhe dre, e shëllë e nare... Për shëndetje njërës, për shëndetje. Për të afer, u, lape. Thank you. I shkon vesë amrena, akur nuk e kishton Albin me majti nati kështu me azemen. Unë se kisha pru punën heq, kështu me eskalu? Dhe më dhamë me që ty asa e lato. Sa shumë shërë, hapë, shumë shërë. Shërë dhe si. Kote. Në kamë njërës për shëndetja. A me të më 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 të Asë një dhe këtyve nuk e plita për shanë morë në më të... O, dani në kam dost. Shkodë, Vilan, Ravet, Skin, 04, Tej. Edhe të se më t'ja këtë një qyshme të shanë. Asë të Pristin, Vilan, Frankfurt, Manu, Bushtre, Pristin, Lugin, Gjermani, Shkoder, Bushtre, Ferizaj, Denmark, UK. Holland, Drenit, Finland, Austri, Gjermani, Londër, Kumanov, Vazel, Tetov, Spolejoj, Spolejoj kanë. Lucer, Tepi Azemit, Tivanit Azemit koka, Roma, Suarek, Zvicër, Gjakov, Mitrovic, Berlin, Vazel. Shkoj, Frankfurt, ku e di, Kiel. Ta me një Zvicër të pjo. Ha, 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 ha. Ta me një. Finland. Shpibari. Finland. Zvicër, ta me një. Nice, nice. A pëse, të bilë t'ja? Qysh? Për shëndetje njërës, për shëndetje. Hajde ta shfiloni me pytje. Bronx, Dubai. Hajde njërës, këtë ta shë bëni pytje, ta shë që përgjish nga pytje. Këtë komentet këmi ledzu, këmë mënu, këtë komentet më ledzu. Edhe bëni like asa ma shumë. Na e na një lagje në shkodë të kretë me azemi njëme. Po që ata? U shmenon që del njësër, sinqeresht nuk e di. Ate në kam ramë një pikë që zdi më sanë. Vesa është e Gjilani. Vesën e kam kusherin. Gjilangia. Se të dy herë. A të shkoj sad? A je i martum? Jo. A të shkoj sad? O ka prish. O. E ndreqë me rubbing alcohol, mere me vetit a ndreqë, anë.
ku jetën gjithandej valla, Morenën ku e ki. Mo për Morenën ka marrë shumë malli, domethënë se kom pa që një muj gati. And I miss her. Që një muj se ki pa? Që një muj, a jënë bo një muja? A që bua? A jënë bo, a si jënë bo? Se di! Fifin ku e ki dja kom fol me Fifin. Në Tiran njërës dhumi me përkra dhe Fifin, se kena vesh Fifin të Kosovës, anena. Është Dancing with the Stars finalistja, a paru kom Fife. Pram të hey, a keni qef edhe mu moj me më pa që atë? Poni ma, qka e kia zemi, në kom kusheret lartë. Alba jashtë. Pse bre njërës? Që apë ka e në majnë nuk të cu. Pastroj flok t'i kom t'pastru, po mjenë që m'keq. Unë e me një Big Brother apo e qëfar, dhe me një Big Brother t'merë botat e. Si këna përre, të mjenë që janë shumë dokshë. A të në Gjermane shumë pak. E të në si këna të mëzër që të dokshë. U një ku e lipe të tonë. E të në cej po. I kam 23 vjetë. Kështë ka në një mbeg, në Shqipni janë? Albani nuk e di ku avala e ka lëshu toka Albanin. Përshëndetje njerës, përshëndetje njerës, albë jashtë. Unë isë për Kosovë, jo më rësu njësë për Kosovë, alo. Gjenevë. Përshëndetje njerës, përshëndetje njerës. Vëtë zgatë në shto ta marrë telefonë. Oba. A i kumë harru të buzëve qëtën të banesa? Një dy i kja rrugë të dojnë, po. Me i këta? Me i këtë, po. Sa dhe ku marrë një qantë, ishë ngonë qantë. Unë e lëfë ku i kam. Përse dhe një gilanit jam, sa vjetë jenë, 23 vjetë i kam. Përshëndetje njerës, përshëndetje. Bëni sa ma shumë lajka, edhe ju që jenë në për lajva tonë dhe qëtu në këshyrë. Bëna një falo, mos mjë ik lajva tonë. Se recently këna më konë, jo recently, që shme tonë. Për ju të kohore, këna më konën vazhdimesht në live me vesën. Albanin pas ka thirë. Që e njerës të thirë me Albanin me një live. A e do në vesë alo Albin. Po, pak më ere të tha. Jo, të se pi kofër. Kuja, kur gjallë live që të te? Buron. Të parë që më këtë jetë, o? Të kjes. Po, jam live. Jam live, Alban. Nuk mund të flasim, nuk mund të flasim. Kujete? Kujete? A, po e në live të na? Okej. Qëkja? Po e në klima? Na, në ka po farte këmë bu. Salë. Mhm. Po? Po. A, e këtë e që më prej? Qëkja? E këtë rrë? Super. A, po. E shë këmë mene me kujdesi në... Një pytje të abonuroni ty, kur jetë unisë për Kosovë? Okej. Kur për njësër? Njësër. Blejëm asene për Milatesha të abonin, Arom. A për maqin teshave? Po maqin për atë të njëm qute, sha? Ajo përësia u krya jo, pëtën të? Ulloni, ne dhe kejna ka lypa se aroma. I të shala kryja, të hajt. Ora, kur të presen e kryja? Oke. Në zvicër jetën. Në krej që të në zvicër jetojmë.
Seba? Okej. Jo. Përre pra. Edhe nëse zbohet me shumë asist ka lidhja. U pas kanë tjerë. Hajt, pro hajt se jam live, hajt. Hajt, qau, qau, që ju s'falim derit, mërë, qau. Njerë, zë me thonë, te shatë kur t'i like, kom qap një aqit 800 produkte maqinës. Ki posë të shimë bakë ju prej zonë. Një kam më motor s'pre ero. Edhe ju anë ka ishe? Ano? Ju anë ka ishe? Uran. Një do të shoj të reshën. Alhamdulillah, alhamdulillah. Net, net. A marrë mini highlights, s'po na duhen ty? Nuk e di o njerëz, nuk e di pse po vet një mund, ku e di? Çka po të vesin? A dela dhe një mesër, shira në kalzana. Jo, bëj së s'del. He. Blushu. Blushu. Për shëndetje njerëz, për shëndetje. A jemi edhe një qa që bëzat dhe blushu. Qysh?